Kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë e Durrësit, Vanjush Dako, gjatë një takimi me një grup të rinj në zonën e Sukthit, ka deklaruar se gjatë mandatit e ardhshëm do të ndërtohen 14 shkolla të reja, si dhe do të hapet një shkollë profesionale për bujqësinë. Dako ka deklaruar se të gjitha shkollat e reja që do të ndërtohen do të kenë sipërfaqe të madhe si dhe terrene sportive. Kemi një projekt shumë të madh për ndërtimin e afro 14 shkollave të reja. Shkolla moderne me teknologjinë e fundit, minimumi sipërfaqes për shkollë duhet të jetë 5000 metra katror. Dhe këtë mundësi e kanë të gjithë shkollat për të bërë të mundur të përgatisin nxënës njësoj si në Durrës si këtu, si në Tiranë dhe në gjithë Shqipërinë. Jam i angazhuar dhe zotohem për ndërtimin e një shkolle profesionale me degë bujësore, ku nxënësit të marrin mësimin e durë për zhvilluar bujësinë. Kandidati i Majt Dako shtoi se të rinjt duhet të orientohen drejt shkollave profesionale, pasi sipërmarrësit kërkojnë punonjës të kualifikuar.